Prej më shumë se dy dekadash, re peshekullor, madhështor, dëshmi dhe elemente krejt të veçante historisë dhe natyrës në rajonin jugor të vendit janë duke u tharë në një mënyrë tepër të habitshme. I tillë rast është konstatuar me dy repe me moshë dy shekullore në qendër të fshatit Picar. Për shkak të neglizhencës dhe kalimit të viteve, ato janë zhdëruar në burim rreziku për godinat e banesat përreth tyre, si dhe për kalimtarët e shumtë. Këto repe shërbenin më përpara jo vetëm si kurorë gjelbër për fshatin, por dhe një vend çlodhje dhe pikniku. Këto mbartnin edhe vlera historike. Lidhur me këtë çështje, janë dërguar nga ana e banorëve të fshatit kërkesa për ndërhyrje të menjëhershme për prerjen e tyre pranë organeve përkatëse dhe janë ende në pritje. Banorët e fshatit Picar shprehen për mikrofonin e RTS Gjirokastra duke apeluar për prerjen e këtyre repeve, pasi dita ditës rrezikohet jeta e tyre. Ja, siç e shikoni dhe vet, ai është thar dhe është problem se pora do prish dhe godinat, dhe është dhe halë qytetarëve se t'i kalojnë gjithë, është rrugë kryesore. Ne kemi bërë dhe kërkesë në bashkina, kam përftuar i dovim për t'a prerë, tani presim. Prej sa kohë është vazhdojnë këj problem? Tani a i ka, ja këtë beharë është më problematiko. Ata janë shëgullorë, janë shëgullorë, po me që ta u thanë, ja, në përgjithsi u thanë gjithë, sështë se... 3-4 banesa janë lokalet, godina, janë në ty palatet, lokali para. Ja, legjisht salli qytetarve, sa i pora mund të zënojnë në vete, sështë është punë dhe godinave, por dhe qytetarët se kalojnë. Kalojnë fëmija, dy kalojnë. Në qëndër vanë rrëdhët qini vjetë. Ta shirë më pas, janë tharë, janë bërë. Godinat janë e shikoni vetë. Pra naj do prerë të lullëzodhet që këfshati dhe të vëmë të rihë. Ta një gjindje në shikoni vetë, s'është nevoja që të themu, diçka që duket me sy. Kemi kërkuar që të pritet, se preva një dy dega këtu, më prishën dhe puna ty, më prishën muri. Ta një kemi kërkuar që të vijnë ta presin të gjithë komplet në bashkia. Prej sa vitesh ekziston këtë problem për fshatin? Po para shumë vitesh ekziston se këtu, ja nuk është vetëm këtë, të gjithë, ja është këtë këtë në mrapa, që këtë vajti vite. Kërkojnë që vetëm të na hiqen këtej që të mos na dëmtohen objektet. Asnjë gjë tjetër.